Ju jeni? Agim Golçaku, i dënuar 15 burg nga Spartak Bravo. I bëj thirrje të gjithë të burgosve politik, sidomos edhe trashëgimtarët që kanë pas baballarë në burgje, që i vinin me çanta në krah, që të na vinë na përkrahin, që zëri jonë të ndëgjohet. Se ndryshe me kaq pak sa jemi ne, ndryshe zëri jonë nuk dëgjohet. Kur? Ne jemi edhe grevistat e 2012 që u doq shoku jonë Ljark Bejko gjallë në mes të Tiranës. Ne si jemi as me Partinë Socialiste, as me Partinë Demokratike, ne jemi demokratë të vërtetë. Puro demokratë të vërtetë, që nuk jemi si kameleon që kthejnë sa majtës djatës. Prandaj pensionet shtetërore të veçanta, siç i ka bë Belinda Balluku, siç ta shohim, ato duam edhe punën e papaguar. Dhe shtëpinë tonë që kemi që do në marrë Erion Velia si ka marrë bloku gjithë janë me palate. Do të më marrë të bëj shtëpi kulture. Po ju aktualisht sa pension merrni? Unë marrë 160.000, nusëm pa punë, pa pikturë. Me qëtë e në jetë gjallë nga këtu nuk dalë. Sa do të avëzhdoni grevën e urisë? Deri në filim. Filim. Nuk greva uris nuk përfundon kur. Me 2 vjet, me 3 vjet, me kemi nisur këtë grevë uri, keni qenë 6 persona? 6 persona kemi nis, po ne 6 jemi, nuk po na vin. Pra ne i bëjmë tirë, ne e bëjmë për gjithë. Se ti et për veten tonë, do bëjmë për veten. Po zotria përse është përndjekur politikisht Lediana? Ata janë smur, më shkuaj ti shok mesazh se Gimi do vije me gjithë tjetër, po jam smur do, jam me karrocë. Ju përse jeni përndjeku politikisht? Përndjeku politik, u dënova 15 vjet burg, atë tentativa rrotisje, që në propagandë, kundër qeverisë. Çfarë viti? Të mbeholës. Po këto janë, po të vazhdojnë, ligjit, ne akoma jemi të përndjeku. Ku të ndojtë arratisë, Lidjana? Qfar viti jeni përndjeku? Me qfar viti jeni përndjeku? Që në 85-ën, pasaj më kapi amnistia, dhe dola. Ku tentua që të arratisësh? Për një Jugoslavi, për Amerikë, si gjithë, si gjithë. Për Amerikë. Për Amerikë. Sa rëbë jam pushkatu jam varë për Amerikën. E në kanë thonë fjallin e fundi, roftë Amerika. Unë habitëm, Amerika qërë boni. Me këto të varë me të pushkatu me nuk ka bo një qytetarë ndere. Po boni socialistët, komunistët, gjithë qytetarë ndere. Tu, gjithë burgosën për të gjemi, ne gjithë tu, nuk kemi asë shoqatë s'kemi, ne jemi dëmëdhën grupi i grevistëve 2012-ës. Këto jemi, e ne këtu pa një histori nuk po i këtë amore dhe gjithë bota. Të cilët u kanë gjelur peng që nuk kanë marrë vlerësimin e tyre, ka që kanë ndruar jetë? Nuk kemi demokratë falso që jo ma jo shoqata, jo drejtë, jo shejtoni. Po të burgosur që u kanë gjelur peng, si thuash, për të marrë vlerësimin e tyre dhe që mund kënë ndruar jetë, ka? Ka sa dush, që ka një pengë s'kanë morë vesimi, gjëmën kërë familjarët, do më thonë, bitë të tyre gjëmën, e i gru këtu, e shka jeta, pruja tre paqetëve ujë, i kështë vdekë burri, ka morë kisën e dytë. A e ditë, se i Petrelës. Se i Petrelës. I ngeli, më falë, i ngeli pengë pjesës më të madhe, që sot nuk jetojnë dhe i ndritë shpirti, ku do që t'jenë, pa që në shku më parajs, i ngeli pengë, nuk panë një ditë demokraci në Shqipërinë.